Unë jam live, përshëndetje mi të mi. Sot është fillimjavë dhe për gjithë ju që po e ndiqni këtë video, edhe që do ta dëgjoni edhe më vonë, ju sugjeroj që ta bëni share sepse përmban një informacion shumë po shumë të rëndësishëm për të gjithë ata që duan të nisin një biznes online në 2020-ën dhe një mundësi punësimi për të gjithë të rinjt në trojet shqiptare. Kështu që ju lutem, bëjeni share dhe bëni komente nëse keni nevojë që edhe ju të dëgjoni këtë program. Nesër nga ora 7 deri në orën 9 do të kemi mundësi që ta dëgjojmë të gjithë këtë program online. Maksimalja deri në 100 persona mund ta ndjekin nesër, pra kaq është maksimalja. Kështu që mundësisht komentoni ose tek personat që do ta dërgojnë këtë video në inbox, komunikoni me ta për të bërë rezervimin sepse është çik problem puna e rezervimit. Nuk është se kemi shumë vende. Okej? Okay? Mirë pra, unë ndërkohë vazhdoj me pjesën e prezantimit të programit, sepse tani ndodhemi në minutat e fundit të këtij prezantimit dhe ndaj po e ndaj edhe me ju. Kështu që miqtë e mi, për ju që e keni dëgjuar sot programin nga fillimi deri në fund, pra është ora 8:10 është ora tani, pra kemi rreth 1 orë 10 minuta që po e dëgjojmë këtë program. Miqtë e mi, ajo çfarë sugjeroj është bëhuni pronar i një biznesi online dhe diferencohuni nga masa. Është shumë e rëndësishme sot në 2021-shin dhe në këto situata që ndodhemi të diferencohemi nga masa. Sepse çdo njeri e ka mundësin të jetë pronar i një biznesi. Nëpërmjet kësaj platforme kemi mundësi të gjithë të zhvillojmë një biznes online. Pse? Sepse online nuk je më i kushtëzuar siç do ndodhte nëse ju do të hapni një biznes fizik dhe do të jeni të kushtëzuar nga vendi, qyteti, shteti ku ju jetoni, por online ju keni mundësi që të keni 7 miliard konsumator. Pra, nuk ju duhen 7 miliard konsumator, por ju duhet, se di, 1.0% e këtyre për të patur biznesin tuaj. Por, që të kesh një biznes online, duhet një platformë, duhet një sistem që të mund të zhvilloni. Duhet një uri, duhet gjithë të gjëra dhe në përmjet platformës së panajrë online, gjithë se cilin nga ju ka mundësi që të zhvilloni këtë biznes. Sepse panajrë online ofron jo vetëm sistemin, por ofron dhe trajnime për mënyrën se si të zhvilloni një biznes online në 2020. Okay? Kështu që diferencioni nga masa nëse doni që e ardhmja juaj të jetë ndryshe. Sepse tani do doja të flisja pak për dy thënje interesante. Sot, njeriu ka nevojë për aftësi, jo për njohuri. Çfarë na mësojnë në shkollë? Na mësojnë njohuri. Ndërsa te panajria online do t'i mësojmë aftësi. Në sistemet shkollore që sot ofrohen në botë, po edhe në Shqipëri, ajo që farë në mësoj në shkollë, është në mësoj njohuri, dhe në bëjnë teori, që të dyja, edhe njohuria, edhe teoria nuk vlejnë. Ato që farë vlejnë dhe ato që farë ne paguhemi, janë aftësitë, edhe praktika. Pra, në përmjet panajit online, keni mundësi të mësoni një aftësi të re, e cila në të ardhmen do tjetë shumë e paguar, dhe praktik, sepse keni mundësi të praktikoni atë që farë do mësoni. Këta aftësi që do mësoni, keni mundësi të praktikoni. Pra ne do t'ju aftësojmë, do t'ju bëjmë praktik, për mënyrën se si të zhvilloni biznesin tuaj online. Deri në 2013-ën, kam qenë i angazhuar thash me disa kompani. Dhe në atë periudhë kisha rreth 1.5 vjet që punoja për një kompani zviceriane. Dhe në një trajnim më është bërë një pyetje që tha, "Çfarë do Muhamet Bishga?"
edhe kur nisa tjetja përgjigje nuk i dhash dot, mu deshën rreth 15 dit, sepse ajo çfar unë doja dhe kërkoja, kishte të bënte me aftësi. Dhe unë deri në ato momente nuk kisha ndjekur një shkollë, se shkollën e kisha lënë për gjysmë. Vija nga familje që ishin pa shkollë, vija nga një fis që nuk isha njerëz të biznesit, dhe thash në 2013-ën, unë thash do investoj dhe do praktikoj për të mësuar një aftësi që nesër do t'jem i mirë paguar. Dhe çfarë bëra? Për rreth 6 muaj u mora me veten time, investova te vetja ime, u praktikova dhe bëra një libër që quhet Si ti investosh te vetja jote. Dhe në 7 prill 2014 kam nxjerrë të libër. Sepse libri për mua është masteri i parë. Ky është masteri i parë për mua. 6 muaj u praktikova dhe mësova një aftësi të re. Aftësia që mësova ishte se si të jem një lektor motivus që të ndihmoj të tjerët për sukses personal. Nga që vetë e kam vuajtur këtë gjë dhe kam mësuar nga shumë trajnerat ndryshëm, praktik dhe teori, atëherë thash dua që të gjitha këto dua t'i mbledh në një dhe të kem mundësit që këto t'ua transmetoj të tjerëve. Dhe sigurisht nuk bëra vetëm një libër, po kam bërë disa libra. Në 2015-ën bëra librin 277 këshilla dhe ide marketingu për biznesin online dhe offline. Në 2017-ën kam një libër tjetër që quhet Si të zbulosh talentin tënd. Në 2019-ën një libër tjetër që quhet Brandi. Sepse nuk mjafton të investosh te vetja jote, nuk mjafton të dish teknikat e shitjes, nuk mjafton të kesh idenë më brillante në botë, nuk mjafton që të kesh zbuluar edhe talentin tënd, se ka plot njerëz që kanë talente, por duhet që të gjitha këto t'i kthesh në një brand. Dhe nëpërmjet platformës së panelit online, gjithë secili nga ju që e dëgjoni sot këtë program, edhe ata që do ta dëgjojnë nesër, kanë mundësi që talentin e tyre ta kthejnë në një brand, sepse panajri online është një sistem për zhvillimin e brandit. Dhe jo më kot, kjo platformë erdhi në fund të 2019-ës, kur mbarova dhe librin Brandi, sepse tashmë ky libër ka mundësinë që ky të vetë të vendoset në zbatim. Që do të thot njerëzit të kenë mundësi të zhvillojnë brandin e tyre. Çdo njeri është i talentuar, çdo njeri e ka një talent dhe çdo njeri ka mundësi të ketë brandin e vet. Ajo çfarë duhet është thjesht të mësoj se si të zhvilloj këtë brand online. Ose e zhvilloni vet, vetëm se do të kushtoj pak shtrenjtë, ose e zhvilloni nëpërmjet platformës së panelit online. Okej? Okay? Dhe mitë mi, kam edhe një shprehje tjetër, që thot, shiti vetes tënde sot, atë që ti do të jesh nesër. Ju kuptoj shumë mirë, faktin që jeni aty në zonën komforte, që keni ndoshta një vit, dy vit, tre vite, që merreni me të njëjtën punë, ndoshta edhe më tepër. Ndoshta keni dhe biznes, keni eksperienca pa fund, për bizneset ndryshme. Okej? Okay? Por, kur them që ti shesës vetën tënde sot atë që ti do të jesh nesër, do të thotë si fillim duhet të japësh përgjigje pyetjes çfarë do më zotri. Se unë në 2013-ën nuk i jepja dot përgjigje. Ma dhan letrën e bar, ma dhan dhe lapsin, edhe më than shkruaj Muhamet Bishga çfarë do. 5 minuta koke. Dhe nuk i dhash dot përgjigje. 15 ditë mu desh në 2013-ën të qëndroja vetëm, të bisedoja me veten time, të jepja përgjigje shumë pyetjeve. Dhe kur e mora vesh se çdoja,
Atëherë thash po, tani do bëj hap, do vendos gjitha piketat se çfarë do të bëj. Dhe nga 2013-a deri në këto momente, kam punuar në heshtje, pa bërë zhurm. Njerëzit nuk e kanë ditur se çfarë kam bërë. Sepse jam marrë me veten time, me zhvillimin tim. Por, nëse mua mu deshën 7 vite që të krijoj brandin tim global, sot kam ndërtuar një sistem për të gjithë ju, sepse unë kam ecur zbathur, ju e keni autostradën e shtruar, për të gjithë ju kam ndërtuar një sistem i cili se cili nga ju mund të ndërtoj brandin e vetë dhe se cili nga ju të jeti suksesshëm për veten e vetë dhe pa më të cënuar mua, pa e cënuar sistemin tim, pa e cënuar suksesin tim. Sepse suksesi im dhe suksesi i Panajrit Online është suksesi i gjithë secilit. Po vetëm ju duhet ta doni dhe duhet t'ja shisni sot vetes tuaj atë që doni t'jeni nesër. Po kur them t'ja shisni, duhet me 100% të vetes tuaj. Të mos ketë një plan B, vetëm plan A. Arsyeja pse unë e realizova këtë projekt, i cili përfundon në 2025, se deri tani jam në mes të rrugës, edhe gjërat kanë ardhur një çik më mirë edhe më përpara se sa unë doja, se unë e kisha menduar këtë gjë që po ndodh tani në fund të 2021-shit, në fund të 2021-shit. Po situata na i solli gjërat më përpara. Okej? Sepse tregtia online mendohej që deri në 2021-shin të kishte boomin e vet. Po kjo situatë na e solli minimalja një vit e gjysmë përpara. Dhe ajo që është më e rëndësishme, duhet ta bëni veten tuaj të paguaj sot për atë që ti do të jesh nesër. Pra duhet ta bëni veten tuaj sot, ta detyroni që të paguaj për atë që ti do të jesh nesër. Atë i bëra unë vetes time në 2013-ën. I thash zotri, nuk ka rëndësi se kush je, por ti nga ky moment do merresh me veten tënde dhe do bësh ai që unë dua të jem nesër. Jo ky që je sot. Ky që je sot zotris nuk pëlqen fare. Okej? Okay? Nuk më pëlqen fare. Pse nuk më pëlqen fare? Sepse punon gjithë ditën 12 orë. Mendon se ke biznes, nuk ke biznes, sepse je duke punuar për biznesin e dikujt tjetër, nuk ke brandin tënd. I ke të ardha diku tek 500 euro, 600 euro në muaj, që këto i harxhon kafe lokaleve njërën tjetër. Okej? Okay? Dhe nuk të flet njëri në emrin tënd, po të flet në emër të kompanisë që punon. Dhe je në ajër, je 100% i varur nga këto kompani. Se të gjitha kompanitë network marketing këtë gjë të bëjnë, të mbajnë të varur. Dhe unë thash që do ta krijoj një sistem që gjithë secili të jetë i pavarur. Këtu nëse e shikoni, të ftuar kemi sportin, punime artistike, të gjithë këta gam brandin e tyre. Dhe nesër nuk prezantohen te dikush, ti thon punoj tek Panajri Online ose bashkëpunoj me Panajri Online. Jo, fare. Secili ka brandin e vet. Edhe prezanton veten e vet. Te Panajri Online thjesht ka marrë një hapësir me qira, ka blerë atë token, se tokenu nuk e shes, thjesht e japë me qira. Ok? Por, duhet të detyroni veten sot që të paguaj për atë që është nesër. Ok? Është shumë e rëndësishme kjo. Kur e kuptova që në 2013-ën duhet ta detyroja veten të paguante me çdo kusht atë çfarë unë doja të isha, kam patur rast në 2015-ën që kam ngelur edhe pa lek. Por nuk jam dorëzuar. Sepse siç thot indieri Steve Jobs, thot duhet ta duash një gjë, thot, me shpirt dhe me zemër. Sepse kur të vinë ato momentet e vështira, thot, kush do të të mbaj ty gjallë që të ecësh përpara në atë projekt? Se do vinë vështirësi. Edhe mua më kanë ardhur disa herë vështirësi. 2015-ën, 2019-ën, në fillim të 2020,
20-ës, në shkurt, pra më kanë ardhur disa herë vështirësi. Por, kushto? Atëherë thotë është vetëm dëshira e zjarrit që ti ke për këtë gjë që kjo të realizohet. Dhe, miqtë e mi, është momenti juaj që të nisni një biznes online. Është momenti juaj sot, për ju që e keni dëgjuar këtë program, që të nisni biznesin tuaj online, brandin tuaj, të diferencoheni nga masa. Me të gjithë ju që e dëgjoni sot për herë të parë, do të bisedojni inbox për mënyrën se kush do të jetë brandi juaj, sepse duhet të gjejmë çfarë është ajo që ju pëlqen, dhe çfarë është ajo që ju keni talent, dhe mbi atë do të zhvillojmë biznesin tuaj. Nuk ka rëndësi çfarë është ajo, më besoni që ka me miliona njerëz që presin të blejnë produktin tuaj, shërbimin tuaj, talentin tuaj. Ka me qindra njerëz aty jashtë. Vetëm se ju duhet të diferencoheni nga masa. Okej? Pra, miqtë e mi, qëndroni në shtëpi, krijoni biznesin tuaj online nëpërmjet kësaj platforme. E nëse jo, pa problem, mund të ndërtoni edhe vetë, po vetëm, ju lutem, diferencoheni nga masa. Krijoni biznesin tuaj online, e ardhmja është online, sepse duke qenë ju të pavarur, e bëjmë këtë botë më të mirë. Duke qëndruar pak më tepër në shtëpi, mund të thithim ajër të pastër. Duke përdorur makinat më pak, mund të shpëtojmë këtë shtëpi të madhe që quhet tokë. Pra, miqtë e mi, kjo ishte prezantimi për sot. Ju faleminderit që ishit pjesë dhe me gjithë secilin do të bisedoj në inbox. Faleminderit, natën e mirë.